Ky është objekti që keni për të parë në videot e marketimit të agjentëve imobiliar në zonën e Golemit, derisa çmimi të shkojë në një stad tjetër, kur mos ketë më nevojë firma për para. Ju njoftoj edhe një herë, çmimi aktual është 900 euro për metër katror për pagesë totale në katin 0 ose 950 euro metër katror pagesa me këste. Katet më sipër kanë një pagesë totale 1000 euro metër katror ose pagesë me këste 1050 euro metër katror. Për lokacionin dhe për punimet që do zhvillohen në këtë objekt, mendoj se çmimi më i favorshëm për momentin në zonën e Golemit. Plus, përveç kësaj, planimetri më të vogla se që po ofrojmë në këtë objekt, me garsoniere duke filluar nga 30.4 metra katror, që në vlerë totale shkon diku te 27.000 e pak lek, mos hezitoni të na kontaktoni dhe të bëni pronar i njërit prej këtyre apartamenteve në zonën e Golemit, apo dhe ju që i doni për investim, për rishitje. Faleminderit!